Ju i doni raportet jashtme apo të brendshme? Shiko, me Bujakën kemi punuar. Ju nuk protestuat kur u shemën shtëpitë e Thethit, ju nuk protestuat kur bëheshe gjithçka këtu në Tiranë që prishishin, bëheshin. Tash këto më duken pak koncepte abstrakte. Nuk di se ça me ju thonë. Bukur është natyra, bukur, po më pëlqejnë dhe investimet se bëhet një lek për gjithë, tash duhet edhe t'i thojmë, nuk di ça t'ju them, po që këtu me vështirësi në këtë vend maro punë, me vështirësi maro, me thonë drejtën. A do vish në Michigan? Të ka ardhë Michigani këtu? Kam një shoqe këtu, ka ardhur nga gocat e Michiganit, me ato kam dalë sonte. Hajde në Lezhë, Moza. Të fala nga South Dakota. Moza, kam vëre që ke shumë durim. E ke në karakter apo të ka bërë jeta? Besoj se më ka bërë jeta. A do futesh në Big Brother, të thonë? Po tash s'më lë njeri, kam firmos që jam 2 vjet e shita. Pas 2 vjetësh nuk e di a vlej më dhe nga si feti. Na falni po. Amano Moza, këta të pas kanë dashur vetëm për poezinë e Gomarit, thonë. Kush me, kush këta? Po ku di unë kështu komentojnë. Po, vetëm për poezinë e Gomarit më kanë dashur. A je penduar për marrëdhënien me Ilirin? Ua, po qa marrëdhënie ishte ajo? Ne bëm një fest aty, u kënaqëm. O Moza, o pedagogja. U pendova se ngela me barra aty në shin. Lat nam, lat. O Moza, o pedagogja ime e shpirtit. Ua, moj mami, çfarë mrekullie dhe fati kemi ne që të kemi pedagoge. Me thënë drejtën ato leksionet i japi çik të çuditshme dhe Vetëm se Arlinda, ti pas ke probleme me gjuhën shqipe, pedagogja do bënte namin ta lexonte që ke shkruajt pedagogja, jo pedagogja me d, pedagogji. E, sa mirë e ke me peta, se dhe të shumë peta bëhet. O, që më knaqe. Ua, çfarë tallavaje që i ka këtu. Moza po na mungon në humorin tënd. Si t'ja boj, më, si t'ja boj, hë, qa Të përshëndesim nga New Yorku, përshëndesim nga New Yorku. Na mungon, me Erosin si je. Me Erosin dobët shumë. Më duen personazhe për t'u karamu. S'ka Eros. Për Robert Dragotin, qa ke? Qa mendimi ke, thon? A ti vetëm syzet i kam pas pëlqy gjithmonë dhe ashtu ngeli. I ka të lezetshme. Kujton se bëhet intelektual të vu syze rrumullake. Ajo që iku, iku. Pse nuk protestuat atëherë? Tani u puqën kushtet dhe populli u ngrit. Më mirë vonë se kur, thon. O zemër, nuk kam takat mi po të them, kam shpinë për të pastru, kam punët e mia për të bërë, nuk më del koha, nuk kam fuqi fare. 3 muaj ferm ti provosh janë të tmerrshme, e më vështirë se lufta. Më duket se do dali llafi jot, do ketë fundin e Ali Pash të Pelenës. Po, mirë me mirë. Hajde, se ka kohë deri atëherë, ai vdiq 82 vjeç, ky hala 6 vjetësh, po hez. Moza zhvo amejm. Qa do më thonë zhvo ajme? Më dashka. Moza na mungon. Më pëlqen, më pëlqen. Moza të përshëndes nga Norvegjia, futu në politik dhe presidente na duhesh o Moza. Jo, mi zemër, qa do bëj politika me mua, por pastaj shiko, keni një gabim shumë të madh që kërkoni njerëz nga forma të ndryshme sociale të futen politik. Për çfarë janë shkollat politike? Ju duhet kërkoni që ata që mbarojnë shkollat për politikan, ata të futen politik. Nëse doni politik tamam, për ndryshe do merrni gjithmonë me të pasionuar delitant, diletant, më fal, delirant, dilet. O, sa e lodhur që unë kam në këtë orë të vonë të mbrëmjes për të bërë politikë.